Kryeministri është në këtë orë në shumëzim të plot, ka plotësisht të drejtë ai. Shahisti që mburri deri dje se ishte tre lëvizje para kundrejt të gjithve. Por ja, tabelat e shahut dëgurët të zinj apo të bardhë që përdorte, në një betejë sipas tij të fituar, fluturoi e gjitha dhe gurët fluturuan bashkë me të. Deri dje qahej e përbetoi se ishte gati të bënte gjithçka, madje të shkelte mbi veten e tij, por datën 30 qershor të dekretuar nga Ilir Meta, ai KM-ja nuk mund ta lëvizte vendit sepse ishte një gur i rënd kushtetues që kishte vendosur presidenti. Nuk kanë të numëruar qarjet dhe ankimet e tij për këtë dekret presidencial dhe për këtë takim zgjedhor që mban datën 30 qershor 2019. Duke ju mbushur mendjen shqiptarve, opozitar ose jo se detyrimet shtetërore që lidhen me këtë datë ishin më të forta se ai vetë, më të forta se vullneti i tij personal në emër të paqes dhe zgjidhjes. Dhe se dashnia e tij shqiptar dashëse dhe gjoja shtet dashëse e bënte të vuante në lidhje me domosdoshmërinë e respektimit të asaj date. Që kjo ishte një tullumbace dhe vetëm një tullumbace propagandistike dhe krejt e rrejshme, shumica prej nesh nuk kishte asnjë dyshim. Që 30 qershorin e Metës, ai KM-ja kishte thjesht një alibi, ishte e qartë, por jo në dritën e diellit si tani për shumicën e njerëzve. Që ishte ky 30 qershori një pengesë shëndorruar artificialisht në një pengesë të pakapërcyeshme për të rrëmbyer zgjedhjet pa kandidat kundërshtar, pasi krijoi bindjen se opozita nuk do të hynte në zgjedhje dhe se kukullat e porositura prej tij do të merrnin pjesë në zgjedhjet pa çavurre, që ai dëshironte, ai do t'i shiste si pal. Kjo pra ishte e qartë për të gjithë ne. Por sidoqoftë, na brente dyshimi arsyeshëm se në një cep të trurit të tij, të KM-s pra, do kishte një oazë të paqëm që nuk do të refuzonte një formulë zgjedhje pa ty me flak, pa përplasje dhe pa gjak derdhje, shkurt. Një fitim kohe derisa temperaturat e konfliktit të ulëshin ndjeshëm. Dyshimi kot dhe ky, dhe kjo u pa qartë në përplasjen e shmangur të 8 qershorit, ku ishte përgatitur një kurthe për protestuesit të opozitës, duke larguar gardin mbrojtës përpara kuvendit me qëllim konsumimin e mekatit dhe përplasjen shembullore që ishte përgatitur të bënte korpusi special i policisë maskuar me skafanda antigaz. Por edhe kjo fatmirësisht u shmang. Ai KM-ja dëgjon sot disa mendje shkalafitur nga frustracionet e shumëllojshme që e nxisin për një luftë totale deri në shkatërrimin e presidentit Meta dhe në bërjen ty me flak të situatës çdo ditë më shumë. Sepse mendja e tij gjykon se të gjithë ata që flasin për zgjidhje paqësore, ja kanë më të hedhur dhe ja kanë me hile, ashtu si ai KM-ja ja ka pasur me hilera dhe të hedhura të gjithve në tërë historinë e tij politike. Frika botimeve të reja të bild e bën të shpejtoj dhe përbetimi i gazetarit Peter Tjedl, fyër dhe sulmuar si askush, sigurisht e bën të ndjehet fare keq KM-n. Artikujt e tij thjesht po presin radhën e botimit dhe si një mallkim për KM-n janë të zeza sterr në cilësimin mafioz që i bën qeverisjes së deritanishme të këtij individi aventurier që mashtroi ose joshi deri para pak kohësh shumicën e klasës politike shqiptare. Por se Gjermania s'ka mbyllur ende llogarit me KM-n, mbështetja që erdhi nga Johann David Waterfull për dekretin e Metës është vetëm mbështetje për forcat e paqes në Shqipëri dhe një goditje e madhe për biznesin e luftës politike në këtë vend dhe të bekuar dhe të mallkuar njëkohësisht.